Fondi Monetar Ndërkombëtar ka aprovuar një hua prej 17.1 miliard dolar për Ukrainën në përmirësimin e ekonomisë. Huaja erdhi pas rritjes së tensionit politik dhe ushtarak mes Ukrainës e Rusisë dhe kushtëzohet nga reforma të rrepta ekonomike, ku përfshihet rritja e taksave dhe e çmimit të energjisë. Parat do të lëvrohen gjatë 2 viteve dhe shefi e FMN-s Christine Lagarde u shpreh se do të kontrollojë vazhdimisht qeverinë ukrainase në përmbushjen e detyrimeve të saj. Paketa e ndihmës u miratua nga 24 anëtarët e bordit të FMN-s, që përfshin dhe përfaqësuesin rus. Gjithashtu FMN do të sigurojë fonde të tjera me vlerë 15 miliard dollar nga donatorë të tjerë, ku përfshihen Banka Botërore, Bashkimi Evropian, Kanadaja dhe Japonia. Dhjetorin e vitit të kaluar, Ukraina ra dakord për një hua prej 15 miliard dollarësh që do të merrte nga Rusia, por ajo u anullua pas protestave ndaj presidentit pro-rus Viktor Yanukovych. Ditën e djeshme FMN paralajmëroi Rusinë se kishte rënë në recension për shkak të dëmeve nga kriza ukrainase. Si pasaj, 100 miliard dolar do dilnin këtë vit nga Rusia, pjesërisht për shkak të sankcioneve amerikane dhe atyre evropiane, të cilat u vun pasi Rusia aneksoi rajonin e Krimes muajin e kaluar.